Ne jemi të gatshëm të marrim pjesë në zgjedhje dhe jemi duke punuar që në ato zgjedhje ta mundim bindshëm Bashkimin Demokratik për Integrim. Kështu tha kryetari i Partisë Demokratike Shqiptare Mendu Thaçi gjatë një takimi me simpatizantët e kësaj partie në Bogovinë. Numri 1 i Partisë Demokratike Shqiptare, duke folur për situatën aktuale politike në vend, nënvizoi se Partia Demokratike Shqiptare do të merë pjesë në zgjedhje, por nëse plotësohen kushtet. Dhe nëse nuk plotësohen kushtet, mund të bojkotoj zgjedhjet edhe në ditën kur do të mbahen. Ne jemi të gatshëm që të marrim pjesë në zgjedhje dhe jemi duke punuar që në ato zgjedhje ta mundim bindshëm BDI-n. Fjalia e parë që e thash duket shumë e ashpër, qëllimisht e thash. Se po ta kisha thënë fjalin e parë se ne do t'i bojkotojmë zgjedhjet, nëse nuk përmbushen gjitha kushtet, do të rrezikonim të na thonë se këta kanë frikë se i humbin zgjedhjet dhe duhet t'i bojkotojmë. Nëse nuk përmbushen të gjitha kushtet për të cilat jemi marrë vesh, ne mund t'i bojkotojmë zgjedhjet edhe ditën e zgjedhjeve. Që do të thotë, nuk duhet patur shqetësim prej tani. Dhe ne prej tani nuk mund dalim me një qëndrim të bojkotimit zgjedhjeve për shkak se struktura në sjellin hutin. Gjitha kushtet që janë vendosë, ka afate që do duhet të përmbushen, dhe normalisht, të shqiptarët shkeljet në proceset zgjedhore ka qenë shumë më të rënda se sa të Maqedonis. Dhe unë habitem shpesh kur disa shqiptarë shumë kanë gajle më tepër për se si janë zgjedhjet e Maqedonit, dhe nuk interesohen të shqiptarët. Edhe thujnë me gojën plot se vëmëroja ka vjetë botën dhe se të mësë, BDI-ja si e ka bjedhë për është. A ne dhemi 14 vite se vota dhunohet, ne nuk humbim. Ne dhemi 14 vite se në kërqohet rezultate e skandalos. 18.000 me 170. Në shumë zona tjerë. Për lutëm këtë herë kemi garanca jashtë zakonisht fuqishme për shtetëve bashkohet Amerikës dhe Unionët e Europian se nuk do të tolerojnë asni shkelë në zimë. Në ndërkohë ajo është shprehur se kompromisi gjatë bisedimeve ka qenë që të mos largohen mërgimtarët nga lista zgjedhore, edhe pse ka pasur insistime nga ndërmjetësuesi Van Hoyt që të njëjtit të mos jenë në lista. A kemi bënë një kompromis? Si gjithherë që kam qenë si qertë me ju, prapë të tjetë. Po kemi bënë disa kompromise, por në interes kombëtar. Pro interes kombëtar. Unë ju thonë të kush, pse për të shërë nuk kam gurë katë shumë të lista zgjedhore? Se kemi bërë kompromisë. Kërkesa e bashkisë ndërkombëtare edhe ndërmjetësuesit në tavolinën e dialogut, Peter Van Hoytit, ka qenë. Të gjitha ata që janë jashtë punojnë duhet largohen me listën zgjedhore. Ata janë 90% shqiptarë. Dhe ne kemi luftuar në tavolinë pa ndërprerje që ata mos largohen me listën. Edhe pse shumë njerëzit mi thonë më lehtë, ata kemi bërë si vëmë një vjetë votën dhe i anemën të aty në të kanë shqiptar janë, nëse ajtë tek një herë për listë e tek për gjithë shka më pas tek. Dhe kjo është ajo që duket se ne nuk bëjmë shumë presion të madhë për listë. Unë mendoj se ne arritëm atë sukses që këto mos të quhen jo rezident dhe dalim për listë. Bili u ofru që të bëhet një listë tjetër paralele. Është problem shumë i madhë, kur shteti të largon për listën së zgjedhësve, më pas tek të largon për tapisë, largon për pasunis, prej trashëgimis. Ne punojmë prej disa javë, apo një muje diçka, sikur zgjedhje do të ketë nesër. Në mos të mashtrohet në dhja se ne do të pranojmë të hymë zgjedhje me ato situatë që ka qenë këto 14 vite. Qëndrimi jo gjithmonë do të shkoj krap për krap në qëndrimin e bashkisë të vendit. A i kanë nënvizuar se nëse Ahmeti dhe Gruevski tentojnë të vjedhin votat, do të përfundojnë keq. Nëse Gruevski dhe Ahmeti mendojnë të i përsëritin njëta të rritët të zgjedhjeve, mund të i fitojnë zgjedhjet, po mund përfundojnë si në Milošević. Nuk është shaka fërë. Unë asë njëherë nuk u kanë folë kështu. Dhe besoni se si apo i qefin asë vetës, asë u. Unë jam plësisht i bindu. 90% dhe bashkësia të vëndare nuk do të tolerojë. Për shkak se tolerimi i vjedhje zgjedhjeve nënkupton lejimin e krijimit të institucioneve tërësisht të kompromituar.
kriminalizuar. Kreu i Partisë Demokratike Shqiptare, Matej, është shprehur se të gjitha rastet e presioneve ndaj administratës dhe keqpordarimeve të denoncohen tek shtabet e partisë, dhe më pas ai vetë të njëjtat do t'ja dorëzojë ambasadorit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës.